Ama ta hoca. Qysh merr ne? Po thu çiçi kaq letër ta. Libra po, jo inshallah se ka bën atë. Jo bre, jo. Ja Allah po, lajme çu këto peqisi. Lajme, bash lajme po. Bash lajm, bash lajme çu këto peqisi. Eu për parim Roma, bravo të kof. Qyre qyre bëca lëft, kalzojnë se ti djalë i ri. Prishtinën e kanë udhëse edhe pa flokë. S'ka pas, s'ka pas kuj. Pa asikime, ku ti çka ka flokë të mëdha. Unë baca ka uzdajnë të djalë i ri, po. Rruju do grimi me... E ki qu qeni në burg. Shka me bon tër? Qeni në burg mu, qen. E ka hongër dikon, për shku me adhon në këcina ti mës mu helmu dhe mil shu. Ja ma mu marrë dy me ty të me fol. Qka është, qka së është? Shka thët baca të ashtu, shka i thët dikuj baca këtu. E ka marrë qenin e ka qu mbajtje. Hajli kohë. Lije bre mirë bëllë, isha Allah këtillet pa. Vjen, vjen, vjen të ju mësu. Për zë ditë vjen, vjen ma mirë. Po na testu e njëve, na jem pupull i testu. Atë thash mara që testimi na... Po, pupull i testu. Qërë, po, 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 po